Δεν αγαπάει το μεσχού, δεν είναι μήνυμα. Γιατί το πράγμα είναι ο παπότα. Δεν είναι μήνυμα, δεν είναι μάνα. Μπούι. Edhe vigje pa përveç grondit, në ashtë asë me veçan të nështë që... Kështia procedura, në kanimu shumë. Jo, në kanimu ma shumë. O desh në 20 hektarë me 20 individ me bëhat punë, se cilën kontratën, se cilën kjetën përseduse, se cilën me bëhë në shkrimit e në tërë. Ta e këtët 10 minuta punë është me aplikunit për me. Aja është atin që është për në lagru. Në me mujtë kështë në të ministrë për jetë shumë. Këtë 14.000, 15.000 dhe nga qumshtoria në rovë, plus të imëllimi nga jënë ka 7 cent, që jënë so e 14.000. Qakullimi, më jorë. Plus ekstra klasë për iksaj? Nga ministria. Ka 16.000. 16.000, që do të unë e për zvijë, që arë vishë më shku për shia, që jo më shmukë. Dhe nuk më duhet.